ku edhe aty duket se motorët janë ndezur në fakt, kreu I partisë lirisë Ilir Meta e ka nisur vitin duke takuar Flamur Nokën në Partinë Demokratike. Ne do të lidhemi me kolegen Arestina Skënderi, e cila ka ndjekur edhe këtë zhvillim. Arestina, çfarë kemi mundur të mësojmë nga takimi që zoti Meta zhvilloi sot me Flamur Nokën? Mund të themi që është një takim mjaft I shkurtër, rreth 15 minuta, duket se Ilir Meta ka zgjedhur që të paktën vitin 2023 sa I përket aksionit politik dhe opozitar të zgjedh pikërisht selinë e Partisë Demokratike dhe forcën politike në me të cilën ai është në aleancë për zgjedhjet e 14 majit, të zhvillojë një takim në selinë qendrore të kësaj force politike, aty u prit nga sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike Flamur Nokën në mungesë të zotit Berisha për shkaqe shëndetësore pasi po kalon një gjendje gripale, duket se bisedimet janë fokusuar më shumë të sa I takon zgjedhjeve, aksionit opozitar që do të kenë këto dy forca politike, por gjithashtu edhe fushatës elektorale që mbetet një nga pikat më kryesore të asaj që opozitarët duket se kanë kthyer tani në synim kryesor për të fituar pra pushtetin vendor pikërisht në 14 maj. Zoti Meta pasi zhvilloi këtë takim, doli nga selia e Partisë Demokratike, nuk zgjodhi derën kryesore, zgjodhi një derë anash, le të themi për t'u fshehur dhe për të ikur vëmendjes së medias, por ne kemi shkuar, kemi ndjekur, e kemi pyetur se cili ishte le të themi fokusi kryesor I këtij takimi dhe ai theksoi dhe tha vetëm një fjali në fakt që 2023 do të jetë një vit ndryshimi pa dhënë shumë detaje se për çfarë kanë folur dhe në rast se kanë pasur ndonjë datë për sa I përket asaj të cilët e kanë cilësuar si aksionin opozitar në terren që janë pikërisht pro protestat. Më pas, Zoti Meta ka zhvilluar një konferencë me gazetarët më njëherë pas takimit që zhvilloi me Zotin Noka brenda selisë Partisë Demokratike ku ka dhënë disa detaje të vogla duke theksuar se të dyja forcat politike janë në koordinim të shkëlqyer me njëra tjetrën, po vijojnë aksionet së bashku dhe le të themi alianca shkon në përpikmëri me të gjitha ato objektivat që janë vendosur pikërisht në marrëveshjen e 28 tetorit ku hodhin firmat Zoti Meta dhe Zoti Berisha. Ndërkohë pas kësaj ai ka bërë edhe një rezume të gjithë asaj që sipas Partia e Lirisë e ka parë të arsyeshme për të denoncuar ka ka ndodhur me vitin 2022 duke lidhur me akuzat ndaj qeverisë Rama. Nuk mund të rrije pa e nisur këtë fushat me denoncimin e pilulës mashtruese elektorale me zero impact real në zbutjen e krizës çmimeve dhe të kostos jetesës nga ana e qeverisë së rilindjes, e cila vendosi të ndaj 8 miliard lek, ose më pak se 80 milion dolar, për pensionistët e familjet nevoj, edhe pse, si pasoj vetëm e inflacionit të lartë, në 11 muaj arktoj mbi 520 milion dolar. Ndërko, që kryeministri Lindis trumbeton me të madhe pakon e madhe, me 80 milion euro, vetëm si pas raportit zyrtar të kontrollit të lartë të shtetit, shpërdorimi dhe grabitja e taksave të shqiptarëve kalon shifrën e mbi 1 miliard eurove vetëm për periudhën janar nëndor 2022. 1 miliard euro abuzime, fonde mëse të mjaftueshme për të përdorur për 10 mijëra familje që vuajnë rritjen e çmimeve të ushqimeve, për ndërtimin e shkollave dhe dhënien fund të mësimit me turne, për rritjen e pagave të pedagogëve dhe po kështu për të garantuar ndihmën për studentët.